Era të tila, e po ashtu damët vetë se po zbulohen, po vazhdojnë zbulohen edhe më shumë edhe gjatë ditës së sotme. Zotri Braj, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita. Trego fillimisht se qysh ka qenë Turqia gjatë ditës së sotme, më saktë vendet ku edhe është ka shkaktu damë tërmeti. Po, ja, si dje ashtu dhe sot një ankë shumë të malë, një të merë i pa parë, i pa imaginuar, dhe çdo sekundë, çdo minutë, çdo orë harxhohet për të shpëtuar sa më shumë njerëz që janë në përmallat e këtij tërmeti të mërshëm në 10 qytetet veri jugore të Turqisë. Po, për e përmend që gjatë gjithë kohës, çdo minutë po shpenzohet për të ndihmuar edhe sigurisht për të dhënë ndihmën sa i përket gjitha dëmeve që janë shkaktuar atje, po ashtu Turqia si duket ka shpall edhe gjendje emergjente në disa zona të saj. Po, po Turqia ka shpall 3 muaj gjendje emergjente, gjendje të jashtëzakonshme për shkak të tërmetit, në të njëjtin kohë ka edhe 7 ditë vizie që janë shpallë që dje, kurse gjendje jashtëzakonshme për gjithë ato zona, gjithë qytetet ku ka ra tërmeti, është shpallë sot nga presidenti Erdogan para 3 orëve. Zotri Braj, derisa po bisedojmë, në fakt neve edhe shikuesit janë duke u shoqëruar me pamje të drejtë, në fakt me pamje nga zonat e prekura të tërmetit, keni pas mundësi të bisedoni ndoshta me njerëz, t'i takoni nga afër njerëz cilët e kanë përjetuar këtë tmerr? Po, tani dje ka qenë vështirë, por sot shumë njerëz janë larguar nga zona e tërmetit, kanë ardhur në Izmir, në Istanbul, pavarësisht se ka dhe shumë njerëz të tjerë që ende vazhdojnë dhe kërkojnë të shkojnë në zonat ku ka ra tërmeti për të shpëtuar njerëz të tyre, për të takuar njerëz të tyre, ose edhe për të varrosur njerëz të tyre që kanë vdekur atje. Një gjendje shumë e tmerrshme, është një gjendje shumë e tmerrshme, dhe megjithë kjo shtet që është shumë i përgatitur për tërmetet e tjera, për faqësi natyrore të tjera, prapë ka një lëmsh që më ta quajmë shumë të madhë, sepse është një zonë shumë e madhe, e cili ka është prekur nga tërmeti, është një zonë si hartë, më të thua është gati sa Anglia, dhe bëhet fjalë për mbi 13 milionë e gjysë banorë që i përkasin asaj zone dhe janë të ndikuar direkt nga tërmeti i djeshëm, dhe ku vazhdojnë lëkundjet ende edhe tani, e kundje shumë të më lambi 320 e kundje, u shuvita e pyre nga në 5 baush, 6 baush. Ne në fakt në fillim të programit të përmendëm se numri i viktimave ka ka përcy shifrën prej 5.000 viktimash. Cilat janë shifrat aktuale në këto momente që po flasim? Ka ndonjë shifër të parafërt? Po, shifrat që janë në media të shqiptare, gjithane janë shifrat e bashkuar me gjithë shifrat e pjesë të Siris, të ti në tërmet është ti dhe Siri, por lune janë i fokusuar më shumë në gjarët të ti dhe numrat e përditësuar atë për të fundi. Janë 3549 persona dhe tani kanë të bujete, e janë tjetë në përmala, janë marotu. Ndërsa, në 30.000 të tjerë, janë të flagosur, por dhe të kësuar të kjo që 28.000 persona janë tjerë nga përmala të gjallë, por në përmala të rrejtë gjallë. Sotri Brahaj, si është gjendja emocionale nëse veç po të bje me kontaktu me njerës që ndoshta kanë hup edhe të afërmet edhe kanë kalu në momente të meri gjatë asaj kohë kur edhe kanë dollë, si është gjendja emocionale të e pas parasysh që numri veç po rritët edhe vujtjet veç po shtohen, po besoj për krejt popullin e Turqisë, mirë po edhe në gjithë botën cilë po e bashkëndjejnë këtë rast? Po, në fakt që është një tragedi natërore, gjenit emocionale dhe më të paletatës që kanë humë të apërë, të kanë faktuar për të samë një, për edhe atë që së kanë humë të apërë,
gjenja emocional është shumë e vështirë, sepse çdo minutë, çdo orë, pritet tërhiqje e vdekurve, dhe kjo domethënë ndikon shumë për ata gjithë. Shëria ndërkombëtare, opinioni ndërkombëtar, shtetet nga bota kanë dhënë të pamundur, kanë dhënë atë që kanë mundësinë. Tashmë kemi mbi 8000 persona për kërkim shpëtim të ardhur nga shumë vende të botës, biles edhe nuk mund t'i përmend të gjitha këtu, por edhe nga shtetet që deri me dje fliqim ne për televizionin që a do luftojmë ne me atë apo jo, po fjalë për Greqinë. Dhe këtë duhet të përmendim me patjetër dhe ndihmën edhe nga Kosova dhe nga Shqipëria dhe nga gjitha treva shqiptare, si nga ana shtetërore, ashtu dhe nga ana e opinionit publik shqiptar në rajon. Këtu në fakt edhe deshë të me undol të këpjesa ekipeve të kërkim shpëtimit. Zotri Sokol, dim se në fakt kanë arritur dhe trupat të FSK-s në Turqi, atje ku përmes disa video kemi po që janë pritë me duar të rëkitje nga vullnetarët. Si po shihet kjo pjesa e ndihmës edhe? Po, në fakt për një vend të madh, për një tragedi aqë të male, normalisht që trupat e Kosovës, po dhe të Shqipërisë, unë nuk i ndajtë, më thani, kam të dyja së bashku dhe janë vla e votër, janë shumë të rëndësishme, parma që se mund tjetë edhe simbolike dhe shumë kolekti mi e qënë simbolike, por e shumë rëndësishme, dhe më thani, ne popullit turk në është gjindur gjithmonë pranë nesh, edhe ne i gjindim me aqë mundësi sa kemi, janë pritur jashtë masë me emocione, janë pritur dhe populli i këti vendi lutet për ushtarët tuaj, ushtarët e Shqipërisë, ata që kanë ardhur në ndihmë dhe për të gjithë në fakt. Janë shumë të rëndësishme dhe janë shumë me vlerë kjo ndihmë që jepin Kosova dhe Shqipëria, Turqisë në këtë ditë kaq të vështira, e cila kjo tragjedi është tragjedia më e madhe e shekullit të fundit për Turqinë. Zotri Brahaj, dje në një lidhje direkte, kemi pas disa kosovarë që kanë qëllu për fat të keq afër ku edhe kanë dollë tërmeti në atë qytet. Si pas informacioneve, ka shqiptarë të tjerë që kanë psu nga kjo tërmet dhe që kanë qenë pjesë e tërmetit e atyre vendeve ku edhe kanë dollë. Të e pas parasysh që në Turqinë përgjithsi ka një numër të madhë të shqiptarëve që jetojnë atje? Po, në Turqi ka një numër shumë të madhë shqiptarësh, nga të gjitha treva shqiptare, por aja zona ku ka ra tërmeti nuk ka shumë e frekuentuar prej shqiptarëve, asë Shqipërisë, asë Kosovës, apo të trevave tjera, por ka shqiptarë, kemi pasë se që ta të dhjetë pak më parë që kanë qenë disa sportistë, doktorës kanë qenë, por deri me tani unë nuk kam të dhëna që ka larkë që vdekja apo jënë nga shqiptarët dhe mësa kam pasë mundësin të konfirmoj këtë dhëna nga ambasada dhe Kosovata shqiptarë e Kosovës dhe Macedonisë. Deri me tani nuk kemi të bëmë me vdekje nga shqiptarët ati vendi, por në Adanat e Turqisë kemi shqiptarët të diasporës e vjetë që bëtë fjalë pare 100 e sa viteve. Ato atje kanë pas lëndime, kanë pas rëzime banesa, por me vdekje deri me tani unë të paktën nuk kam marrë informacionet e tjela. Po besoj që edhe gjitha ata që janë duke na ndjekë është duke u interesu kjo pjesë se ku po largohen fakt, cilat janë zonat ku po evakuohen ndoshta të prekurit nga tërmeti, ka zona ku janë më të qeta, nuk ka dridhje, që shëndron kjo pjesë, zotri Brahaj? Po, ka dridhjet vazhdojnë shumë të tmerrshme ende, ati e biles i shohëm në televizionet live këtu në Turqi, dridhjet vazhdojnë, aqë shumë vazhdojnë, sa që edhe dëgjohet edhe dridhjet me thanë nga programet live që bëhat nga zona, ata evokohen rrëthe nëse besoj që dini nga Antalja, nga ana Anlena, sepse dhe rrugët shumë kanë qenë të mbyllur 24 orët e parë, të bëtan dhere sot me gjesin e sotme, sepse janë qarë rrugët, janë qarë betonin në rrugë, dhe tani shumë rrugë kanë hyrë në funksion, sepse kanë vërë ura nga ana e ushtrisë turë, kanë vërë ura provizore, që të kalojnë automjetet, kalojnë makinat, andej dhe këndej, por gjithës e si evokimin nga andej e këtej është mej malë,
kundër ato ka që kanë ardhur në Izmir, në Stambol, në Ankara, po sepse Ankara është shumë afër vend të ndodhjes së tërmetit. Shumica e tyre janë me avion dhe me anën e detit deri tani. Kurse tani pasditën e sotme ne për lajme shohim dhe institucionet zyrtare shprehin domethënë pronuncojnë për media që janë filluar të ashtuhen edhe me autobuza dhe me automjete të komunave. Po, çka po flitet? Apo flitet për ndonjë tërmet tjetër që pritet ose diçka, sepse gjatë ditës së djeshme para prakesh janë paralajmëruar edhe disa tërmete të tjera, ndoshta më të vogla, mirë po që janë pritë të ndodhin. Po, tërmetet e tjera dhe më thonë kanë lëkundje të mëlla ende, por gjithsesi nuk mund të themi do të ndodhin kaq apo kështu tërmete në këtë aspekt, por seismologët, pedagogët, profesorët e këtyre, specialistët e këtyre temave vazhdimisht bën thirrje dhe institucionet zyrtare të shtetit turk bën thirrje që mos të afrohen njerëzit pranë ndërtesën e të gjitha zonën që janë për ndër qyteteve, fshatra, katuna, komunat të gjitha, mos të afrohen shtëpive, banesave të tyre pa marë konfirmimin e autoritetit zyrtare që kjo ndërtesë mund të futet mrenda. Po, në fakt po. Jemi në fund nëse ki e vëndë një pytje. Krejt, me qënë se jemi drejt fundit kësaj interviste dhe përshkak që të obligime e tuaj atjera edhe punës që e bënja atje, e dim se është ende shumë herët, po apo përflitet për ndonjë shumë kosto e dëmit të shkaktuar dheri më tani, a ka informacione lidhë në këtë aspekt? Ndonë se është gogja herët. Po tani shumë media sociale si dhe mos bëjmë spekulime me këta, por dëmët janë maramend, janë shumë të mëlla, kanë bi 8.000 ndërtesa që janë bërë rrash me tokë dhe aty i ka e parë tani me këndë dëmët ekonomikë për dëmët shpirtërore, njërzore, si mund të shpëtoj me një jetë më shumë. Pritin shumë dëmët të mëlla, por endë dhe më thanë asë një përnëncim zyrtar nuk është bërë deri tani që kaqja po aqë janë, por tre qytete po të tua që janë po të gjithë, janë prishë gjitha ndërtesat dhe gjitha banesat. Palate shumë kaqë që jo vetëm kioska apo barake që i themë ne. Zotri Braj, faleminderit shumë që ndajt e këta minuta për ne, për me na informu më shumë për gjendjen aktuale që është në Turqi. Faleminderit që i gatë shumë gjdo herë. Faleminderit dhe të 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 të